Rëmbeu avionin dhe kërcënoi se do të përplaset me një qendër tregtare, piloti bindet nga policia dhe ulet. Një ngjarje e frikshme ka ndodhur në Mississippi të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku një pilot kërcënoi se do të përplaste avionin, është ulur në mënyrë të sigurt pas bisedimeve me policinë. Guvernatori i shtetit shkroi në Twitter se askush nuk ishte lënduar duke falendëruar forcat e rendit në Tupelo. Mediat lokale raportojnë se piloti u arrestua pas uljes së avionit. Policia amerikane thotë se piloti një avioni të vogël që ka qenë duke fluturuar mbi Tupelo në Mississippi, kërcënoi të përplaset me një dyqan. Departamenti i policisë bëri të ditur se dyqani dhe disa biznese të tjerotull ti janë evakuar. Policia rriti të kontaktoi drejt për drejt me pilotin. Avioni po fluturonte në zonë prej orës 5 mëngjesit të së shtunës dhe qëndroi në ajër për më shumë se 4 orë. Guvernatori i Mississippit tha se forcat e rendit po ndjekin nga afër situatën e rrezikshme. Mediat amerikane thonë se aktualisht autoritetet e kanë humbur kontakt me pilotin dhe nuk e din vendodhjen e avionit.